Reshet e rëna gjatë këtyre ditve, përveç se kanë sjellë përmbytje në zonën e nën Shkodrës, kanë krijuar vështirësi në lëvizje edhe në disa rrugë të qytetit dhe sheshe mes pallateve. Mungesa infrastrukturës, e cila mungon prej shumë vitesh në disa zona, po bëhet problem për qytetarët. Në rrugën Komani, gropat me ujë dhe dëmtimi i asfaltit e bëjnë vështirë kalimin e banorëve. Ato thonë se në këtë zonë nuk është ndërhyrë prej vitesh për rekonstruksionin e këtij segmenti. Kjo më mirë me dek. Më mirë me dek. A kaloni shpesh këtu? Këtu për zotën boll. Boll, unë di. Jo, këtu më rosh një smunesh me kalu hiç. A kaloni shpesh këtu? Prapë për ditë. Shtira është të kalon makinë stan mes. Dit më hap rrugën se bën makinë. Sa ku ka që nuk ndërhyet të për? Për jo, ashtu ky se bo. Ndërkohë e njëjta problematik shfaqet dhe në hapësirat mes pallateve. Mungesa investimeve në infrastrukturë dhe zaptimi i hapësirave publike e bën të vështirë lëvizjen e banorëve, kryesisht në ditët kur ka reshë shiu. Po vështirë që nëse u bashkë më kohë, si herë filluan, këtu e blokuan, blokoj privati, me nërhyrjet për shtetit, kanë lënë venin të. Vështirë që nëse edhe rasën e pas këtu, është e vështirë me kalu, më më lelë, më shpërndami, me bashkë bimë. Kur ka më se pyt, bëhet edhe reshe borit ka pas, edhe reshe shiut ka pas, a dash me marrë fadromat për me i sheshu me kalu me i vetur të vogël. Për fëmijës bëhet fjallë, dikur kanë lujt këtu tash, s'kam shesh me lujt. Po, janë bënë kërkesa disa herë, dëbojmë diqa. Presim e shpresojmë. Me gjithë është ngritur shpeshjerë si shqetësim si nga mediat, ashtu edhe nga banorët, deri tani nuk është marrë asnjë mas për ndërhyrje, ndërkohë që ky fenomen shfaqet në shumë rrugë dhe sheshe mes pallatesh në Shkodër.